Transporti I shpejt, I mirë dhe I lirë është një nga komponentët kryesor të një shoqërie moderne. Sikur këtu të kishte në këto zyra, të kishte përfaqësues të denj të qytetarëve, gjëja e parë që do mendonin ishte si të përmirësonin infrastrukturën, si të zgjeronin rrugët, si autobusët ishin më cilësor, si njerëzit mos shtypeshin me njëri tjetrin. Mirë po këtu brenda nuk ka përfaqësues të denj të qytetarëve, por ka avokat, njerëz të blerë nga oligarkët, të cilët nga mëngjesi deri në darkë mendojnë vetëm një gjë: si të shërbejnë patronëve tyre, si të zhvasin si qytetarët, si të poshtërojnë qytetarët. Sot qytetarët e Kamzës dhe të gjithë Shqipërisë tjetër çka presin nga shteti shqiptar. Më të varfrit, pensionistët, personat me aftësitë kufizuara presin për një jetë minimumin jetik dhe kjo qeveri në të gjitha instancat e veta nuk do t'ja di as e ka në plan fare minimumin jetik. Presin pensionistët rritje substanciale të pensionit. Sot që flasim, Shqipëria është vendi me pensionet më të ulta në Evropë dhe kjo qeveri nuk ka për pensionistët asgjë më shumë se sa thërrime dhe plotë për plot gënjeshtra dhe manipulime. Presin punëtorët respektimin e drejtave në punë. Presin punëtorët që të paktën e diela tjetë ditë pushimi. Presin punëtorët që të punojnë si punëtorët e gjithë botës, nga 8 orë në ditë dhe jo 10 orë apo 11 orë në ditë, dhe kjo qeveri nuk do t'ja di fare për të drejta të punë. Kjo qeveri dhe ky kryeministër madje paturpsisht mburren se në Shqipëri nuk ka sindikata, mburren se në Shqipëri ata që shfrytëzojnë punëtorët bëjnë gjithçka për t'ju marrë edhe pikën e fundit djersës pa ju dhënë hakun e tyre. Kjo është skandalose. Tjetër gjë presi shqiptarët, tjetër gjë presi qytetarët e Kamzës dhe krejt kundërtën u jep pushteti lokal dhe qendror. Ky pushtet në të gjitha instancat e veta, në të gjitha shkallët e veta, mendon vetëm e vetëm për të vjedhur. Kushdo si pas mundësisë. Aty në Tiranë e keni dëgjuar shumë mirë, një ministre të mërshme, Belinda Balluku, ka glabëruar miliona, 10 miliona euro dhe i ka glabëruar jo vetëm për veten e saj, por edhe për shefin e saj, edhe për Edi Ramën, edhe për oligarkët që i ndërtojnë rrugët më të këqija në Evropë e më të shtrenjta në Evropë. Prandaj këtu nga Kamza, në emrin tuaj, në emër të gjithë qytetarëve, ne kërkojmë drejtësi. Nuk ka jetë me dignitet pa drejtësi. Të gjithë duhet grihemi në këmbë si popull, të kërkojmë drejtësi dhe të kërkojmë që të gjithë zullumqtarët në nivel lokal e qendror të japin llogari përpara drejtësisë, përpara qytetarëve, për të mos pritur ditën që të japin llogari edhe përpara Zotit. Në fund fare të them një të vërtet që sot në Kamës është para syve të gjithëve dhe po bëhet gjithë më e qartë për para të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Po si more, u mblodhën të gjithë këshilltarët e Edi Ramës e Sali Berishës, të gjithë në një mendje për të vjedhur qytetarët e Kamzës, të gjithë në një mendje për të rritur çmimin e biletës, të gjithë në një mendje për të rritur çmimin e abonesë. Kjo që ka ndodhur në Këshillin Bashkiak të Kamzës është ajo që ndodh për ditë mbrapa kamerave në Tiranë, në hotelet luksoze të Tiranës. Është ajo që unë e quaj ujdia e pistë dhe vazhdueshme Rama Berisha. Ajo që ata bën në Kamës, po vazhdojnë ta bëjnë për të zhbërë reformën drejtësi. Ata duan të shpëtojnë burgut për të na vjedhur më të sigurt dhe më rehat. Ata duan të bëjnë, të fusin duar në kodin zgjedhor,
të bëjnë nga e para reformën territoriale, sepse kanë shpresën iluziore se do ta bëjnë Shqipërinë një qiflik me vetëm 2 parti ku ndrojnë hajdutot, po nuk ndron asnjëherë mënyra e qeverisjes. Prandaj gjithë e këtu bashkë nga Kamza, sot në Kamës, nesër në Tiranë, pas nesër kudo nëpër Shqipëri, duhet t'japim lajmin e madh që në Shqipëri ka një popull që nuk u bindet më maskareve, ka një popull që kërkon drejtësi, ka një popull që kërkon zhvillim ekonomik që drejton, ka një popull që themelon për herë të parë në historinë tonë një demokraci të një mend. Faleminderit. Rakim! Përshëndetje të gjithë